Këngëtari i njohur shqiptar Sevdi Çalliu prej vitesh është komentuar për jetën e tij private. Artisti, i cili u bë shumë i njohur për publikun pasi mori pjesë në Big Brother, përflitet shumë edhe për vendimet që merr në jetën e tij, duke i kthyer në stil jetë fejesat e tij. Pas lidhjes që krijoi në Big Brother, ai u fejua me Dafina Zekën dhe më pas me këngëtaren Mimoza Shkodra. E dy vite pas ndarjes me këto të fundit, duket se këngëtari gjeti një dashuri të re para 3 muajsh. Ai zgjodhi një ditë të veçantë për ta prezantuar me publikun vajzën 11 vite më të re që i kishte vjedhur zemrën, Cindy Çelën. Këngëtari nuk u kursye me postimet në këtë ditë të rëndësishme, pasi në llogarinë e tij në Instagram postoi foto dhe video nga festa e 22 vjetorit të partneres. Krahas fotos ku shkëmbeni një puthje në buzë, Sevdi i bëri urimin special të dashurës së tij. "Edhe 100 zemra ime, të dua shumë", shkruante ai. Ajo që tërhoqi vëmendjen ishte unaza në gishtin e Sindit, që tregonte se ata tashmë ishin fejuar. E vetëm 3 muaj nga ceremonia e unazës ku zyrtarizoi fejesën me partneren 11 vite më të re, Sevdi e ka shtukur nga jeta e tij edhe Sindin. Nuk dihet çka ndodhur mes çiftit, por fakt është se Sevdi e ka fshirë nga miqt, si edhe çdo foto që kishin bashk, duke shpallur veten sërish single. Vetëm një muaj më parë, i ftuar në ftesë në pesë me Bjeta Sulon, këngëtari shkoi në studio me të fejuarën modele. Nëse Sevdi është mësuar me kamerat e me të fejuarat, për Sindin ishte diçka e re dhe u shfaq pak më e ndrojtur. Ndër të tjera, këngëtari tregoi se dashuria mes tyre ka qenë si në përalla, me shikim të parë. Kjo gjë u konfirmua edhe nga Sindi, e cila rrëfeu se edhe ajo ka pasur po të njëjtin impakt. Mendoj që ka qenë dashuri me shikim të parë, por edhe pse nuk e kam besuar shumë këtë gjë, mendoj se kështu ka qenë, u shpreh Sevdi. Ndërsa Sindi tha, e vërtetoj këtë fakt, gjërat erdhën shumë spontane, u takuam, na ecte muhabeti mbi të gjitha, jemi shumë të ngushtë, sa më ndodh diçka, personi i parë që marr në telefon është ai, më pas, natyrisht është dhe i dashuri im. Ata zbuluan se ishin njohur në një koncert në Itali më 14 shkurt dhe më pas gjërat kishin rrjedhur në mënyrë spontane, pa planifikime. Pasi kishin vetëm një javë që ishin njohur, Sindi zbuloi se COVID-19 i kishte detyruar të izoloheshin bashk, duke nisur kështu bashkëjetesën. Kjo sipas tyre i ndihmoi që ta njihnin edhe më shumë njëri tjetrin. Sindi, 11 vite më e re se këngëtari, tregoi se ndante çdo gjë me të. Sevdi madje shprehu edhe pak kënaqësi ndaj atyre që mediat kanë shkruar në lidhje me marrëdhënien e tij të re. "Nuk kam dashur të përfliten për lidhjet dhe nuk më pëlqen të bëhet e madhe. Ata e bëjnë me fëmijë, fejesa, martesa", tha këngëtari. Për më tepër, ai pohoi se lidhja me Sindin ishte shumë serioze dhe në hapat e duhur. Ndërkohë, vajza në videoklipin e ri me skena intime ishte pikërisht Sindi dhe sipas këngëtarit, kjo këngë ishte dedikuar asaj. Ajo ishte përgatitur para disa vitesh, por njohja me modelen e bëri atë ta publikonte. Kjo fejesë e riktheu dhe Sevdi në rrjetet sociale. Po ç'ndodhi me jetën intime të artistit pas 2 vitesh pauzë dhe zhdukjeje nga qarkullimi? Kujtojmë që pas ndarjes nga këngëtarja Mimoza Shkodra, ai u shfaq çift me Casey Meidinin, vajzën e Sabianit. Disa muaj pasi Sevdi Çalliu u nda nga këngëtarja Mimoza Shkodra, ai vazhdoi karrierën e tij në Tiranë, ndërsa e pam në garën VIP të spektaklit Dance With Me. Ndërkohë që në ato garë e pam në krah të partneres Rachel Kolaneci, në evente jashtë televizionit, ai shihej në shoqërinë e vajzës së Sabianit. Ata u fotografuar në një sfilat, pak ditë pasi është vënë re një afrimitet i tyre në rrjetet sociale, ku shkëmbenin mesazhe apo emoji me puthje e zemra. Por sipas burimeve tona, pas këtij afrimiteti fshije një bashkëpunim. Casey do të ishte kështu këngëtarja e parë në duet me Sevdin pas ndarjes së tij nga Mimoza, fejesa me të cilën u shoqërua me shumë bashkëpunime. Direkt pas fejesës me Mimozën, ai realizoi me të klipin Dashni, me një fabul dedikuar historisë të tyre. Dhe Casey ishte vajza për të cilën u tha se Sevdi t'i ngeci filmi këtë periudhë që, ai për çuditë të gjithë, stopoi jetën virtuale.
Pas ndarjes nga Mimoza, kur u fol se ai kishte nisur një histori të re me Casey Medinin, në fillim Seli tregoi për mediat se arsyeja pse ata shiheshin gjithmonë bashk ishte puna për klipin e tyre. Por pas këti bashkëpunimi u pan disa herë në shoqërinë njëri tjetrit deri në 10 orë të vitit 2018, kur daton fotoja e fundit e Seldit me Casey në Instagram për të stopuar aty. Pas kësa histori e Rose të komentuar në media, Seldi stopoi edhe jetën virtuale, duke mos postuar asgjë nga aktiviteti i tij edhe pse u tha se datat e koncerteve i linte me babain e Casey-t, Sabianin. Më pas u fol se kënga me Casey-n me titull Ska Dashni ishte një fabul që i përshtatej dhe historisë të tij të jetës deri tani me tri fejesa të dështuara, pikërisht me Dafina Zekën, Domenika Çaushen dhe Mimoza Shkodrën. Ndërkohë, këto vite Seldi ka preferuar të mbajë jetën private dhe intime larg medias, duke qenë se historitë që ka bërë publike kanë përfunduar me ndarje.